أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tudar şurada ndër barazër të pranishëm e këtë xhami, Allahu na madhreshëm e falëndrojmë, atë e madhrojmë dhe prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahu na falëndrojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit që madhëria e tij vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Allahu na falëndrojmë ashtu siç meriton madhëria e tij, pasi që fjalët e tona janë shumë të pakta dhe të vogla për me shpreh madhërimin e plotë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut dhe Dhul Xhelal, i cili është një parivar dhe paortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut dhe pejgamberi i tij, me të cilin Allahu Dhul Xhelal e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet që fshim bi këtë burë, mi familjet i të pasë të ndërshme, mi shok e ti fisnik dhe sinqert, dhe mi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e ti në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi në këtë udhtim tonin, në porositë dhe mësimet që i japim, prej të cilave mundohemi që të ndërtojmë qëndrime karshi momenteve dhe fenomeneve me të cilat ballafaqohemi në jetën tonë. Dhe këto ndodhi dhe këto fenomene dhe këto gjendje me të cilat ballafaqohemi ne, i kemi nënkuptu dhe i kemi emru si stacione. Dhe në të gjitha këto stacione kur ballafaqohemi me to, na duhen shenja për t'i kuptu ato. Andaj dhe kemi emërtu këtë serial të mësimeve me shenja në rrugë, që na ndihmojnë në udhëzimin ton dhe udhërëfimin ton, në udhëtimin ton këtë jetë me lloj lloj telashesh, vështirësish, problemesh, hallesh, gjendjesh, situatash, dhe që këto momente ti kalojnë në formën më të mirë të mundshme, duke pas parasysh vazhdimisht që në këto momente dhe raste të fitojmë kënaqësinë Allahut fillimisht, pastaj të ofrojmë modelin e një besimtari muslimani të vërtet, të ditur mbi fenë Allahut Dhul Xhelal dhe të devotshëm në zbatimin e kësaj feje, dhe të bëhemi na shembulli i mirë i cili do ndiqet nga brezi dhe gjenata jon prej muslimanve, për normalisht pse jo edhe prej jo muslimanve. Në mësimin e kaluar, sepse ishim duke folë për mendimin e mirë që duhet të mbretëron dhe të dominon në mendjet dhe zemrat tona, dhe nuk duhet askush për nesh të lejon që në mendjen dhe zemrën e tij zevend, sa do i vogël që është ai vend, sa do që në skaj është ai vend, mendimi i keq. Qoft ai për Zotin, që është padyshim gjëja më e keqe që mund me ndodhë njeriu, të mendon keq për Allahun subhanahu wa taala, edhe pjesa tjetër është mendon keq për njerëzit. Sepse kur mendon keq për Zotin, e hum shijen e imanit edhe kuptimin e jetës. Kur mendon keq për njerëzit, i komplikohet jeta dhe i mbushet me vuajtje dhe energji negative, e cila nuk je e përhatim këtë botë. Andaj, në mësimin e kaluar folëm për mendimin e mirë për Allahun Dhul Xhelal, që duhet dominon në mendjet dhe zemrat tona, dhe duhet jemi të bindur
sa Allahu subhanahu wa ta'ala, që nga momenti që ti e shprej besimin tanë dhe deri në fund, gjëra që ti gabon, gjëra që ti rreshqet, gjëra që ti dobësohesh, ai të jep shansa të reja të te i kalosh vështirësitë, të lashtë dhe problemet dhe përsëri të jesh rob i sinqert, i devotshëm dhe i nështruar kashi Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ofron vazhdimisht mundësi që lidhja jote me Allahu subhanahu wa ta'ala asnjëherë mos të këputet. Mirë po, kjo energji pozitive të cilën ta jep mendimi mi për Allahu dhe të shtyn për para dhe nuk lejon të dërzohesh, por vazhdimisht gjen entuziazëm, energji dhe vullnet për mos më ndalë. Kjo kërkon për ne që të vazhdim të flasim për pjesën e dytë, mendimi i mirë për njerëzit. Se bota sot, edhe pse është 1400 e kusur vjet larg fillimit të ndriçimit të kësaj gjithësie me dritën e shpalljes, vazhdon e mira me ekzistuar këtë tokë. Një llom kur e blen ka afat për dorimi. Kur e blen taze tre, ajo ndriçon shumë. Pastaj fillon me kalimin e ditëve, muajve, viteve të u dobësu, derisa mund digjet edhe duhet me ndru. Mirë për shpallja Allahu Dhul Gjelal është një dritë e cila nuk zbehet, nuk dobësohet, nuk venitet e asë nuk hargjohet. Ajo që nga dite që ka ardhën këtë tokë, me fillimin e shpalljes në shpellën Hira, me ikra bismi rabbike alladhi khalaq, ajo vazhdon me ndryqu me të njëjtin intensitet deri në ditën e kiametit. Andaj, pasi që kjo dritë ekziston me ndryque, do të thotë se mirësia e udhëzimit të njerëzve dhe mirësia e njerëzve në pranimin e udhëzimit Zotit ka me ekzistu deri ditën e kiametit. Pasi që përderi sa ka njerëz të mirë, s'ka kiamet. Andaj, kjo është njëra prej argumenteve që e ngjallin optimizmit e besimtari. Sepse me këto të lëvit e fundit, shpesh herë besimtarët, si dhe mos për dhe të tjerët, parashtrojnë pyetjen dhe dilemën, a thu valë kemi ardhën që është dynjas. Edhe luftin e parë botnore, popullata e Ballkanit ka thonë, i erë dynjas që është. Edhe luftën e dytë botënore ka thonë popullatë e Ballkanit i erë dynjas qoshi. Edhe sot, këtë shekullin e 15 si pas hijretit, apo shekullin 21, me këtë luftët të shumëtë në lindjën e mesme, dikush e pashtë në të pytin, a thuvë allë i erë qoshi dynjas. Edhe argumenti ma i madhë, ma i thjesht, ma i letë, me kuptu se alas i ka orë qoshi dynjas, është hadithi për nga meri së Allahu a.s. ku thotë, la të ku musa, hatta la yuqalu fil ardi la ilaha illa Allah. Nuk ndodh kameti përderisa mbi tokë ka njerëz që thënë la ilaha illa Allah. Tash janë 1 miliard e 700 miliard musliman. S'mundet me ndodh kameti përderisa janë këta njerëz. A mundet me ndodh një katastrofë e madhe e me shkatru miliarda njerëz? Mundet me ndodh, sepse për Allahun gjëse është e mundshme. Mirë po duhet të kuptoni se përderi sa ka musliman dhe cilët përpichen që drite a Allahut të shpërndat dhe të përhapet anën banë botës, atëherë mos e kigajle se ka vakt për kiametin dhe se duhet na të përpichemi të mundohemi të vazhdojmë të përhapim dritën e Zotit. Po, edhe nëse dikush neve në sjell argumente dhe fakte, bindëse dhe sigurta se nesër ka me ndodhë kiameti. Që duhet me bo na? Duhet me shti kokën në zali, në rërë? Apo duhet na me vrave të vetën? Apo duhet na me mendu keqë për dynjon? Jo, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë zgjidhjen.
edhe në ka ushi optimizmin edhe po të ishim një dit para kiametit. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo një dit, po atë dit nëse ndodh kiameti dhe jeti duke e pa, nuk guxon më dorëzua. Jo që jeton ti ndoshta edhe vite e dekada, Allahu alem, ndoshta edhe shekuj, nuk ndodh kiameti. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, لو كان في يدي احدكم فسيله فقام القيامه فليغرس الفسيله. Nëse dikush në dorën e tij e ka një filis, një fidan, e ka marr filizin, fidanin me mbjell, dhe e shef kiametin të ndodhë me sytë e veta, nuk tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoni strehimoret atomike, strehoni. Nuk tha shkoni ikni maleve, strehoni, sepse s'ka ku ik pi caktimit Allahut. Kur vjere kiameti, s'ka mundësi me shpëtu kiametit, as aj që ka ani satelitore, kozmike, as aj që ka strehimore atomike, as aj që ka miliarda, as aj që është nuk ala, as një s'ka mundësi me ik. Kur ndodh kiameti, kam i kaplu gjithë, qit edhe tokën, edhe që ka me stëra. Ama edhe pse ti smundesh me shpëtu nga kiameti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk tha ik, po tha mbjellë fidanin, mbjellë filizin që ki në dorën tonë. Dhe para mendoj, jo ti para se mendoj kiameti, po jetë duke e pa, përse i dëshmikon optimist. Andaj duke unis nga këto premisa, na themi se pregabimeve matë mëdhaja që ndovë, sidomos në mesin e besimtarve, duke pa shthurje, duke pa imoralitet, duke pa hedonizm, duke pa nihilizm, që janë shkolla filozofike që i shembin kufit e moralit dhe ndeshmërisë në mesin e njerëzve. Sepse për mi përmen këtë dukurit negative duhet 20-30 fjali mi i pëthonë, e shkenstarët i kanë mbledh në terme caktuarë. Andaj ata që zdin kufit të ndeshmës edhe të moralit i quin nihilista dhe hedonista, që për te këtë është e lejume, s'ka të dalume për te. Tu i po parasysh këtë lojt dëgjërimit të madhë, shumë kushit i shkon mendje me mendu dhe me thonë u prish dunjoja, u shkatru njerëzit, s'ka met njerit mirë fëtirë në tokës, s'ka hajrë ma për kërkujt, më sprit mirë për askujt. Kështu flasin njerëzit. Mirë po, kjo situat e këti vajtimi dhe kësoj ankese që e bëjnë disa njerëz, fatkesisht i ngjan ai tregimi popullor që thënë kur ju djek bishti dhëtnës, kujtej se këtë dunjoja u ka. E tash andaj, kur filloti me mendu keq për njerëzit, fillimisht duhesh me nisë për vetës tënde. Nëse ti je i keq, atër për atë ti mendon keq për tjetë. Se po të ishe ti i mirë, do të mendojshe mirë për njerëzit. Edhe mos u bën si dhelda, që kur djegët bishti ti vetëm, me thonë se u kallë dunjoja. Por edhe kur i kallë të bishti ti kujtjet dhe ti e shef, me thonë po, u kallë dënjoja. Mja pas gajle ati, si kurse me të pas ndodhë ty. Kështu është obligimi besimtar që të të shojë pas të petregimeve të muslimave të mërshëm, se si janë silën si raste. Ama, kur na javim dhe dhejtë vetë vetës me gjyku, kretë njerëzimin, 7 miliard njerës, edhe kretë umetin islam, 1 miliard e 700 milion njerës, se ata janë të këshirë dhe janë shkatrum, kjo i guxim i tepru, buron prej të keqes që është akumulun në vetë vetën tonë, edhe në prizmën ase të keqes që e kime i në nëzemrën tonë, i gjukëm të keqes janë të këshirë. Për ndryshe, po të kishim akumulu mirësi në zemrë tona, do të menojmë në mirë dhe për tjertë. Andaj, Allahu Dhujelal, në surën Nur, kur ndodhi një rast shumë i rëndë, në historinë islame, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një mendim i keq për një prej njerëzve më të dashur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
edhe një pi femrave më ditura në mesin e besimtarve në atë kohë. Një grua e cila ishte nana besimtarve, kur dikush për munafikve përhapi një shpifje, një trillim, një fabrikim, një gënjeshtër, për Aisha radiallahu anha, Allahu i madhrishëm në surën Nur të e shëru këtë fenomen shumë të ligë, shumë të ullë, shumë të keqë, i cili ndodhi në atë kohë dhe ishte rrezik për me e dekomponu unitetin brenda komunitetit musliman Medine, tha Allahu dhu gjelal, walau la dhanna lmu'minuna bi anfusim khejra, po të kishin menduar besimtarët mirë për vete, s'kishin me leju me mendu keqë për nërën e besimtarëve. Edhe ky ajet, dhe dhe të zbriti pasi që, ndodhë një bisedë shumë interesante, mes një sahabijut edhe gruës e vetë. Allahu i madhërishëm është me ne. Edhe atër kur na harojmë se ajo është me ne. Ky besimtari ishte në shtëpinë e vetë, me gruën e vetë. Edhe kur erdhi në shtëpi, sikur se ndodhë edhe sot e kësaj dite. Shumica e njerëzve, shpekulimet, thashëfëmet, muhabetet, i marin edhe i përhapin shumë ma shpejt se zjarë min kashtën e thatë. Shumë ma shpejt se zjarë min kashtën e thatë. Edhe kërët e shpia, i tha gruja, a keni be burë, shka po thua, shka po folet. Allahu Akbar. Sot të përhapin lajmet, ka telefona, ka interneta, ka rjetët sociale, ka logik më kuptu. Ama në atë kohë, pa telefona, pa interneta, pa rrymë, pa kur gjo, me u përhap lajmi që shpejt, dhe më thonë, më skujtoni se sot, dhe më thonë shpifja dhe të rilimi përhapet shpejt për shkak mjetëve, jo, për shkak tabiatit të keqë që e ka njeriu, burë qëmë të se grue, fatkesisht, dhe më për shkak neve njerëzve, përhapet e keqë a shpejt, a fatkesisht nuk përhapet as shpejt e mira. Andaj, kur edhi burit e shpia, po i thot gruja, o bura, kini be shka pëthuhet me dine, ha be gruja shka pëthuhet, thot kështu, po folin keq për Aishën, buri i devotshëm, i menqur, nuk u bohë si kur se janë bohë shumice e burave sot, që kur fillon gruja me tregu një mabet pa verifikum, edhe të pa vërtetum, mi thonë, qyshbe pas ka ndodha, ka mundësi, po, thot filoni, po kush është filoni? Qfar referenca është filoni? Qfar transmituesi është filoni? Qfar burim i ati lajme filoni? Valla filoni ka thonë. Po filoni kë e ka një? Se di. I kujtë e ka marë? Se di. Andaj kiburi nuk ishte se që janë njerëzit e sotit fatkesisht. Mi besue gjdo trilimi, gjdo shpifje, gjdo do thëtë muabeti të rrenshëm, të fabrikum. I tha kiburi o i grue. Buri menqëm edhe i devotëshëm. Tha oj grue, tha ti e kështë e bonë që atë gjënë. Qikon ishë marë pyëtje, shumë e thjeshtë. Ama shumë do me thonë se. Hiqë mëse që punë në malakë. Për shemull, me një natë dikush tash për neve që imi këtu në gjami. Dikush për dikatë. Filoni për shemull, kishte e vjedhë. Qishë me ka vjedhë Filoni? Po, kështë. Kushtë të ati? Filoni, më thamu. E kushtë është daj? Tash pyte për ashtot mirë me ti, a kështë e vjedhë me konventati? Jo, Allah, usë kështë e vjedhë. E pse ti po menon mirë për vete, e po menon keshë për vlavin tanë? Ti po thu, une me paskonë së kështë e vjedhë. Po pse së thu që jo, më njerë këtë gjenë lajmë, dhe kështu të me vepru besimtari. Kure njënë se dikush të asjedhë një lajmë, për një vla toni që ti e njef, me te falesh në gjami, me te jeton më një mahal, jeton më një qytet, ki informatat përgjishme për te. E din, deri dikush farburi është. Kur vjen dikush me thonë, filoni ka vjedh, i thusë është e vërtet. Unë e garantej se nuk është e vjedh. Pse e një filoni. Falem me te në saban në gjami, falem me te në drek, falem me te në qini, falem me te në aksham, së mundu të i me vjedh. Po pi ka e argumenton ti, pi vetës teme. Se masi une nuk vjedhi, zgjedha saj. Pse na imi bash në gjami, imi bash një badet, së mundët a i me vjedhu në me qeni ndershëm e mësë me vjedhë. A ne kivuri i tha gruës vetë, oj gruë, ti me paskon vendin e asaj, a e kështë e bo, fa kur o burë, se kështë e ju vetën me roqë e shposhtë,
e tha qysh mendove për atë burnesh, për atë bi, tatiburit madh, për atë bashkëshorte, tatiburit edhe matë madh, se ajo ishte ranë këtë gratë dhe këtë gabim. E këtë biset që ndëgjoj Allahu Dhul Gjelal, e regjistojnë në Kur'an me këtë kuptim. Tha po të kishin menduar besimtarët për veten mirë, s'kishin me mendu kesh për tjerët. Kështu na duhet me kuptu dynjon. E din be se pasha Allahun, po që se na i qasemi dynjons, me kësi lloj zemër bardhësie, me kësi lloj zemër mirësie, me kësi lloj qasje, lere që kina mu knaq, po edhe tjerët me neve kanë mu knaq. Kanë mu knaq. Kur ti përmendi disa tregime që ka ndodhë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe si i ka trajtu ato pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasha Allahun dhe të na vere neve turp, do të na vere neve shumë turp, edhe mu si hoqë, edhe ty si gjemot, se si sildhimi na kanë herë me disa gjuna qarë. Fatkesisht, shpesh herë për në bëmaki, na me marë vullën e gjennetit dhe gjenimin dorën tonë, Zotin arrujtë. E din se thamë Zotin arrujtë, se pe gjunave ma të noja është kjo, na me vullohet kush është gjennetli, edhe na me vullohet kush është gjennetli. Si kësë është punë e jona. Thëtë Allahu i madhëshmë në hadithin kutsi, men jetë le'u ala Allah, kush është ai që e rivalizon Allahun. Shko? Kush është ai që e rivalizon Allahun. Me qka? Ti me forcë, mund është mu rivalizu me Allahun. Me djetje, si mund është mu rivalizu me Allahun. Me qka? Me pretendim. Me pretendim. Thëtë filani, ai është i gjennetit, apo është i gjehenemit. E thëtë Allahu Dhul Gjelal këtë hadith i kutsi, unë këtë që thëtë i vullohet njëzit për gjehenem, e shtinë gjehenem, e atë që të ki e shtinë gjehenem, e shtinë gjennet. E di pse, vesh për mi të regu ati se ke marë një punë, që së është e jotja. Së është e jotja. Është e Rabbul Aleminit me gjukue, gjukimin përfundimtar edhe absolut për njëzit. Jemi mbush të dashur vëllezër, me para gjykime. Jemi mbush me mendime të këqija. Jemi mbush me supozime. Jemi mbush me bartje të llafeve. Jemi mbush me spionime, shpionim, shpion. Çka është spionimi? Nuk është spionimi veç me shkuë policia dhe në shërbim sekret me informu. Jo, çdo informim i një sene që te ki po, që është muhabet privat e që t'jashtë është shpionim. Pse ja ki zili, ja ki inati, dënë me ofendu, dënë me nënçmu, dënë me pëndër vete, edhe përhap dezinformata për te, bën luft speciale kundër ti. Mundo është me erzue me muhabetet kota që s'kam bas as fakte, as argumente. Islami, Kur'ani dhe Sunneti insiston që na të kemi mendim të mirë për njerëzit, edhe të largohemi prej çdo gjës që e ushqen mendimin e keq për njerëzit. Thot Allahu Dhul Gjelal, funi fundit e jona është që të gjykojmë atë që shohim. Sekretet i din vetëm Allahu Subhanahu wa Taala. E dikush ka mundësi me thonë hoç, kjo që ti e thu na bën neve me ndje lehtë, na bën neve si përfaqësor, neve na bën që të na keq përdorim munafikt. Jo. Mase ki gale, se Allahu Dhul Gjelal nuk e len asgjë pa nxjerrë shesh. Çdo munafikut i del bishti. Çdo munafikut i vjen era. Nuk mundet ai me nis munafikllokun e tij edhe me e përfundu pa u marr vesh se ai ka qenë munafik. S'mundet. E qëtë Allahu Dhul Gjelal shesh. Andaj na gjykojmë atë që është publike, atë që është e dukshme, si përfaqësore, Allahu t'ja lomë të mrenë shmen. Edhe Allahu Dhul Gjelal pastaj janë zjerë shesh se cilit atë që ka mrena edhe jashtë. Thotë Allahu Subhanahu wa Taala, ja ju helledhina amenu, i shteni mu këthire minë dhanë, o besim ta, largohu një nga para gjukimet, inë në ba'da dhanë një ith, sepse para gjukimet janë mëkat, për mëkatëve të mëna. Pastaj vazhdonë, wala të gjessesu, mos shpiononi, wala yaktab ba'dukum ba'da, mos e përgojoni njëri tjetrin, e yuhibbu ahadukum
an ja'kula lahma akhihi mayta fakarehtumu. A don dikush pe jush me hangër mishin e njëri tjetrit të vdekur, një gjë që është neveritëse dhe e urryer. Wattakullah inna Allah at-tawwabur rahim, kani fik Allahun se Allah është ai që pranon pendimin dhe është i mëshirshëm. Andaj Allahu subhanahu wa taala ishte shumë i qartë se është mëkat i madh para gjykimi, i cili është nisma e përhapjes së shpionimit dhe përgojimit. Sepse kur ti mendon keq për dikën, fillon me bart llafet për te. Se filoni është i keq. Mirë po, çka ndodh? Zakonisht ti mundesh me pa dikën në një pozitë, po s'mundesh 360 shkallë me apo pozitën ati. Ti e shef një kantë, që apo ndodhë, ama se ki pa edhe në kantin e 2, edhe në kantin e 3, edhe në kantin e 4, se ki pa edhe në kantin e 5 nga lartë, se ki pa edhe në kantin e 6 nga poshtë, se ki pa në krejt dimenzionet, situatën. Edhe, ai gjykimi, ai shikimi jatë i asaj që ti e ke pa, mundet me konë 2%, 5% e ketë asaj që ka ndodhë. Edhe dhe nëse gjykon nga kandi jatë, nga kjo 5% që asaj që ke pa, pa dyshim se ki me përhap dezinformatë. Andaj për shembull, ndodhë edhe në mabet lirë. E shef një njeri, ose përshëndetesh me një njeri edhe i vjen era alkohol. Edhe shka thejmi na, se era keqe, ki e paska qurat, ku me disa shishe i paska pi. Qështu, të ti, për një përgjëveç pi aromas, që e ndite me hunën tonë e gjukove se filoni ka pi alkohol. Edhe ta shok i jotë, ma i devoshëm se ti, ma i sinqerë se ti, ma i menëshëm se ti, ma i vjëshëm se ti, tha burë, tha, shka të vika e alkohol. Jo, be, tha, kolegë puna që të punue, e kishtë një shishe, u përplasën me te, e mboni këtë alkohol. A përshef, që të ndodhi, një raste që ka ndodhi, edhe të kalumen edhe sot. Mirë po ti, hiq pa i analizu rëthonat tjera, vetë se nuhat e aromën alkoholit, gjukove sa i ka pi alkohol. E tash, dikush ka mundësime dhe në përndo, ndoshta i për një ka pi edhe ka rajnët. Që a thamë në parëzit, e mëshef të, kush e gjukonat? Kush? Allahu. Ne e gjukonim atë që e shofim. A në mesaj neve në thotë qëtu, ne e marim këtë si argument për neve, këna me jafton neve. Edhe zgudzojmë na, dhe dhëtë arsuetimet e njerëzve mi refuzu, sepse të na, në kanë cu ulemat e islamit, ka thonë, nëse dikush pi besimtarve gabon dhe i teje, kërko arsuetim për gabimin e ti. E nëse nuk i gjenë arsuetim, thuj, sigurisht aj arsuetimin me vete e ka. Dhe vëtë, islami neve në bënë s'ka e shmërish me ndi mirë për njerëzit. S'ka e shmërish, s'na lën neve me paragjiku. As me nuk esh për besimtarë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Imam Buhariu rahimahullahu çka thot: "Iyyakum wadh-dhann, ruju nga paragjykimi. Fa inna dhanna akdhab al-hadith", se paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. Çdo informacion që mbështet paragjykime jo në fakte, jo në argumente, atëherë është gënjeshtër. Edhe normalisht është prej mëkateve të mëdha. Pastaj vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi dhe thot: "Wala tajassasu", mos shpiononi. "Wala tahassasu", mos i bartni fjalët që ndëgjoni spontanisht për njerëzve. "Wala tahasadu", mos akini zili njëri tjetrit. "Wala tadabaru", mos akleni shpinën njëri tjetrit. "Wala tabaghadu", mos u yndhoni njëri me tjetrin. "Wa kunu ibadallahi ikhwana", e bëhuni ju o rob të Allahut vëllezër. Hadith perfekt. Hadith gjigant, madhështor. Para mendo, me shtive të vetën, në ketë maqin të këti hadithit, edhe me punu si pasaj që në mësën kjo hadith, qëfar lomi i madhë do të dilë kepi neve. Sa kohë e madhe do të duhe shte, me në pastru neve kjo hadith, sepse fatkesisht për ketë këtyre lomeve, kemi në trupin tonë, kemi në mendjen edhe në zemën tonë. Që a tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos paragjykoni.
Se paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. Pastaj çka tha? Mos spiononi. Pastaj mos i përhapni llafët që dëgjoni kalimthi spontanisht njerëzve të folë mes veti. Pastaj mos ja keni zili njëri tjetrit. Pastaj mos ja ktheni shpinën njëri tjetrit. Mos e lë llosh llafën tan. Edhe e fundit mos u hidhoni mes veti për gjëra banale e bëhuni ju o rob të Allahut vëllazër. Do vazhdilloku pas ka kushte. Andaj ajo që sot përhapet të trit, vla e kanë filon ose vla jemi, është vla i madh edhe i rond që duhet me njët mas me pun, se veç me e thonë është letë. Letë është me thonë, na jemi vlazën. Letë është me thonë, na jemi vlazën. A jeti vla, po, dikush pi gjemati që mungon në gjami, njëherë edhe dy, a e këthin telefon me vetë, si ki haot dhe vla. A e është vla, a ma i mungon një herë, mungon dy herë, mungon tre herë, mungon pes herë, mungon dhët herë, ti kur nuk shkat me një të aj, mos e rejnë, atë më kërta shofë mi thonë në ki vla, mos e rejnë, asë vetën tonë në mos e rejnë, se si si ki vla, se me pas vla, kishe dhimë për mungese e ti, e kishe vërejt mungese në ti, a ma se ki vla për një me, falsë e kia të lafin, se për me pas vla, u deshka mos me para gjuku, u deshka mos me spionu, u deshka mos me ja pas ziri, u deshka mos me akti shpinën, u deshka mos me idhnu me te. Heç së në boni kur gjoj, veç mungoj, mungoj se e ti për ty të me konë alarm, ku është? Po tash, jo nëse aj është me ty edhe të banë ty diska, normalisht edhe në të raste ti s'ki nevoj, s'ki të drejt mu idhnuë, por e ki të drejt me e korrigju edhe e këshilu. Ata. Andaj, para gjukimet janë bërë shkak të shumë hasmive dhe zënkave mes njerëzve. Janë bërë sebep i shumë shkëputjeve të lidhjeve miqësore, farefisnore, vllaznore mes njerëzve. Andaj, Allahu Dhul Gjelal, që ka tha? Wa ma lehum bihi min ilm. Ata nuk kanë dije pra që folin, in jettebi une illa dhan. Ata ndjekin para gjukimin, wa inna dhanne la jugni, min el haki sheja, e para gjukimin nuk mundet me asnjë formë me zmbraps apo me dështue hakun dhe të vërtetën. Andaj, për me qenë njeri u i rahatëshëm në jetin e ti, për me pas një jetë të lumtër, duhet me pas mendim të mirë për njerëzit. Njerëzi jemi, na vjen shejtani sesit për neve i ban vezvese. Ama duhet me bo gjihat me këto vezvese dhe mos me lonë këto vezvese, ti bohën mendim e pasaj ti bohën veprim, karshiv lau të vetë përshka këtë tyve mendimeve djallëzore dhe tytje që a bje shetani në kokën dhe zemën e ti. Dhëtë Allahu Dhul Gjelal, uajnë të tjo ekthere men fil ardi u dilune ka ansebilillah. O Muhammed, po që se ti i nështrohesh shumicës e njerëzve, ata do të lajthisin ty nga rruga e Zotit Dhul Gjelal. I njët të vju në illa dhanë, sepse ata ndjekin para gjukimin mendimin e kotë, uajnë hum illa je khrësun dhe ata gënjenjë. Inna rabbeka huwa alimu men yadhillu an sabilihi wa huwa alimul muhtadin. Se Allahu realisht është ai që e din më së miri ti kush lejthit nga rruga e Zotit dhe kush është i udhëzuar. Andaj kur folin ulemat për mendimin e keq, e kanë qëllim veprimi sipas atij mendimit. Për hapje llafeve të këqija për atë që ti ke mendim të keq. Ama nëse vjen veç mendimi i keq në mendjen tonë dhe ti e reziston atë dhe kundërshton, atëre nuk henti në këtë kuptim, ose nuk je pjesëmarrës i këti gjunahi edhe këti gabimi. Andaj, për ta siguru, shikoni çfarë interesant, çfarë sistematizim të fakteve dhe argumenteve ka në Kur'an. Tu e ditë se, para u gjukimi, të më ndodhë, ose për një keq kuptimi të një situate që ti e përcjell, ose për një lajmi që ta përcjellin ty, jo të vërtetë. Të e para, thamë na, s'ki drejti me folë për një situatë pa e kuptue ketë rëthanat e situatës. Po në tjetër edhe nëse dikush që thamë na, partit, po thëjnë valla, po tha filoni, tash thëjnë kush janë ata, a janë bura që fjallët e tyve janë sigur të cakta, apo janë njerës që se kanë gajle që ka flasin. Ose tha filoni, kush është filoni? Qëfar besu e shmërije ka filoni? Sot në rete sociale, fatkecisht përhapen lajme
realisht përhapen më shumë lajme të rrënjshme, që i quajnë fake news, dezinformata. Edhe kjo është e qëllim, edhe është e planifikume, për qartëve caktume, se tash mundësia e madhe për të tasu lajme se cili në fanpage-in e ti, apo në portalin e ti, është me të vetëmin qëllim që të relativizohet e vërteta, që të relativizohet e sakta. Andaj tash paramendo, nëse për një ditë plasohen 1 miliard informata, edhe plasohen në mes në 1 miliard informata, informata sakta dhe të vërteta. Sa informata, sa përqind të informata kanë me qenë sakta dhe të vërteta, dhe sa përqind kanë me qenë jo sakta dhe gënjeshta. 90% kanë me qenë gënjeshta, 10% bitë më shumë me qenë sakta dhe vërteta. E tash, kur ti të notojsh më një ujë, ku 90% ujë është një pistë, e 10% është një pasër, ti ki me dalë i pasër apo i pistë? Qysh me ndonë jo? I pasër apo i pistë? I pistë ki me dalë. Së mund është me dalë i pasër. E kjo është qëllimi i përhapjes së lajmeve të rrënjshme në për rrjete sociale dhe në për portale të ndryshme. Që njeriu sot, mos me mujt me dalë i pasër për këtyre ujrave të zeza të rrjeteve sociale dhe të internetit, dhe ai vazhdimisht me qenë nën dominancë të forcave të zeza. Se kështu tash është logjika përdorimit ujrat e zeza, kanalizimet, forcat e errëta, domethënë djallëzore, e realisht tentativa është që atë dritë hyjnore që fillova me të bisedën, do të ja paksojnë hapësirën e ndryshimit, që të vazhdojnë njerëzimi të jetojnë në errësirë. Edhe në momentin që ai do të më dalë nga errësira në dritë, mos më mujt me gjetë dritën e pastër, po me shku të drita e përzima. Andaj, ata mundohen me të majtë në lëmë, në loqë, në bërlokë, momentin që dohet dënë të e kuptove se kjo dohet bërlokë e dhe në lëme, dënë me dalë në pasër, ata dhe në qehë që kjo është e pasër. Dhe qka është kjo e pasër? Është gjysëm lëmë, gjysëm e pasër. Edhe normalisht për ty, duket ma e mirë sa e ku e qenë ti këtë lëmë. Pse me dhjetëmin qëllim që mos me tonë në artë e pasër ta? Andaj, sot botërisht, çdo lëvizje islame, burimore, i thënë lëvizje fundamentaliste. I thënë lëvizje ekstremiste. Pse? Sepse mos me të lonë me mritë e bardha, me mritë të e zeza. Po nëse kalon për të e zeza, me mritë kjo e përzimja. A masë e si me dalë të e bardha. E tash, bota informimit është bota ma e egrë. Ska aty regula. Regullat i bën ai që e ka në dorë. Andaj në rrjetet sociale për shembull, ti je qiraxhia ti. Ta ka dhënë qesh me përdor. Në momentin që ai e gjykon se ti je të keq përdor sipas rregullave të tij, ai të përzen. Andaj sa e sa faqe në rrjetet sociale i fshin pronari i asaj kompanie për shkak se nuk përputhet ajo që ata flasin me atë që ai e promovon. Andaj me pas guximin sot publikisht me folë kundër dukurive dhe fenomeneve degeneruese, amorale, të ulta, shtazarake, bile a shtazarake se në to, matë ulta se shtazarake, automatikisht një i blokum rrjetet sociale. Sepse, dhe dhëtë, aj të e mbrojt interesin e vetë, edhe pozitën e biznesit, edhe pareve që i fiton, nga 2 miliard konsumator që i ka, mundohet që ketë ata tjerë që lasin për këtë temë dhe që mundohen të mbrojnë pastërtin, delirësin, ndërshmërin e njërzimit, a i përjashton për i dhomës vetë. I përjashton për i rjetit vetë, për i do të kësaj platforme që e ka aj. Kjo është. Kështu ndodhi me Lutin a.s. I thanë, akhrigju ala Lut, largone familjen e Lutit a.s. Don Lutin dhe besimtarët e ti. Innehum unasun jetë të taharun se e njerëzit të pasër. E venjon është pes i flisht, nuk do me pas njerëzit të pasër. Edhe realisht, ku një prej vetive socialet mdoja të bom blok ty, përshka këndrimit tanë të ndershëm, të delirë, dush mundi, dush mu identifiku me Lutin a.s. Dush mundi krenar, sepse a i pëtë përjashton, pe kujt, pe një vendit që e kalon për bërloqe dhe pislëqe. E tash, këtë këtë situatë, Allahu Dhul Gjelal,
kështu e ka përcaktu që na mos më ra peng e as viktim e këtire kurtheve të këtyre fake newsave, informatave të rrenshme që janë shumë përhapur në mesin njerëzve. Thotë Allahu dhu gjelal, ja ju ledhina amenu, in gja e kun fasikun bi nebejnë vë të bejenu, en të sibu kaumen bi gjahaletin fë të sbihu ala ma faaltum nadimin. O ju besim pa, nëse njeri i prishur, njeri jo i sigurt, jo i besueshëm, jo besnik, u asjell ju e një lajmë, vërteton e lajmin. Fë të bejenu, shërojen i lajmin. Në ka një kirat, fë të thebë betu, vërteton e lajmin. Pse? Sepse nëse ju mbështetin i lajmë pa verifikum, anë të sibu kaumën bi gjehale, mund të sulmoni një popull me ignorantë. Dhe kjo ndodhë luftat speciale botnore. Shërbime sekrete krijojnë incident. Krijojnë incident të rrenshëm, incident të improvizum, jo të vërtet. Edhe për shkak të atë incidentit, dy shtete hinë luftë me zvete. Andaj thotë Allahu dhe gjelal, kur vasjell dikush një lajmë që nuk është një besueshëm, vërtetën e lajmin. Se nëse mbështetin e lajmin e rrenshëm, ju ka mundësi të sulmoni një popull me ignorancë, pa dije, pa fakte, pa argumente, dhe të sbihu ala ma faaltum nadimin, e pastaj të pendoni para që keni bo, ama vonë dhëtë. Se kanë shku me mija dhe qindra mija viktima. Është katru me qindra mija kilometra katëror hapsirë. Ta shkeq ka ndodhë, masa kësaj është vonë, sepse domi është shumë i madhë. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të na mëson që kemi filtera. Po që Kurani dhe Suneti na mëson që të kemi filtera, të filtrojmë informatat. Dhe të veprojmë sipas udhëzimeve të sakta dhe lajmeve të vërteta, vetë mos lejmë bëhemi prej e dezinformimit. Andaj, duke u nis nga gjithë kjo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe nëse gjindesh në një mes të dezinformimit, të sabotimit, të komplotit, përsëri duhesh me ushqim mendimin e mirë mbi Zotin, pastaj mbi besimtarët e devotshëm, që çdo herë kam i pas toka dhe bota, derisa nuk ndodh kiameti, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë la takum Musa, ka thonë la tazalu taifatu min ummati dhahirina fil ardi, do të vazhdon një grup i besimtarëve i kapur për të vërtetën deri sa ndodh kiameti. Gjë ka me pas besimtar të besueshëm, të bindshëm, të vërtet, të sinqert, të devotshëm, të rrimat, gudimshëm, që janë gatshëm me sakrifiku për hakun dhe të vërtetën, kjo dunjo, kështu ka me shku deri sa nuk vjen kiameti. Andaj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot e ndëgjoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri duke thonë, heleken nas, u shkatru njerëzit, një uprish njerëzimi, uprish njerëzit, u kallë katuni, s'ka më hajë, s'ka mirësi, dhe heleken nas, e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kale heleken nas, fa hua ehlekuhum, dhe kush thot u shkatru njerëzit, aje është ma i shkatruari. Thot Ebu Ishaki, nuk e di a e tha, është ma i shkatruari, apo aje dhe të bëhë se bebë mi shkatrua ta. Andë si të qoftë, u andaloj për nga mirë sallallahu aleyhi sallam njerëzve me folë keq për njerëzit, me ndjelë kopë të njerëzit, po vazhdimisht e ushqen besimtarin me optimizmin matë madhë të mundë shumë. Nga historie islame, kemi shumë raste dhe të regjime që na japin me kuptu se si i ka tretu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rastet ekstreme ku hapësira për paragjykim është i madhë. Tregon Ubejdullah ibn Abi Rafi, i cili ka qenë sekretari i Aliut radhiyallahu anhu, dhe të kam dëgju Aliun radhiyallahu anhu duke thonë, na dërgoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mu edhe Zubejd ibn Awamin edhe Mikdadin, Ridvanullahi Alehi Mejmein, e në tha, shkoni idejit e kovë shti i Bukhak, një vend i caktum. Aty është një grua, e ka një letër me vete. Merë në atë letërën, edhe ma bini mu. Shkoni, kjo është informat,
që thu të klasifikume, në gjuhën moderne. Normalisht këtë informat klasifikume, se ka pas askush, ama e kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse ati e tregoi Allahu dhul xhelal. E i tha Aliut, Zubejrit edhe Mikdadit, shkoni filan vendin, e është një grua aty, e ka një letër me vete, merja një letër më bini mua. Edhe thot Aliut, atë u nisëm, edhe shkum. Ku erdhëm të veni, e takum atë gruën, e kapëm, realisht, sa ishte të shku të ecë për Mekë, për Medinës, e kapëm edhe i tham, qitë e letërën. Sahabët s'kan dyshu na që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha qitë e letërën, tha s'kam letërën. Tha po e qetë letërën, a po mari masa tjera. Kër ju kërsnun, aja e nxjerë letërën, e kështë e pasë më shef letërën në bistekat e saja. E ka shtim rena flokëve në bistekat letërën, e morën letërën dhe asollën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur e hapi letën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po tha Pihati ibn Abi Belta, njëri prej sahabeve të Medinës, letër dhetuar Paris Kurishite. Duke i dhënë informat atyve se së shpejti ka mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sulmu Mekën andaj merrni masa. Ishte spionim. Ishte, do thot, sabotim. Ishte tradhti. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Belta radiallahu anhu. E i tha, ja Hatib, qka është kjo letër? Që shka mundësi ti me na tradhtu? Me përhap sekretin ton, me qitë Mekë me qu. Tha, ja Resulallah, pasha Allahun, se kam shkujt këtë letër se nuk e duhi Islamin. Se kam shkujt këtë letër se jam bo murtet. Se kam shkruar këtë letër se ata i duhet ma shumë se ty edhe Islamin dhe musliman. Mirë po, unë e se jam konë, tha, i Mekës. Jam konë ardhacak në Mekë. E një familje është kujdes shumë për mu. E më ka respektu, e më ka nderu. E mendojësha, ka mendu kjo. E mendojësha se e kam detyrë dhe obligim me informu që të marrin masa për të rujt. Jo me përhap lajmin sekretin e muslimanve. Dhe dhëtë e ka kuptu një situatë gabimisht. Ka mendu se nëse informon atë familjen që është kujdes për te, ata kanë me marrë masa, kanë me largu për Mekës, sëse kanë me mëshef pasuri kryesore, të mbrohen nga sulmi që të bëhet Mekës. Ajo qëllimi mi ka duket me kelive që ata u përgatit me luftu kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përfundoi dëshmin e vetë i akuzuari. Po ngrit njëri petrimave të islamit, kur e pas e qëfar të zeze ka bo këtë njëri, tha, daani adhrim, unë ka huja Rasulallah, o i dërgu mi Zotit, tha, mleta sot si punën me këtë thotha, me këtë njëri që ka bo këtë punë, i tha për nga meri sallahu, adhik vësem, jo, tha, sepse këj Hatib ibn Abi Belta ishte pjesë marës në betejën e Bedrit, e Allahu masi puhë përfundu beteja e Bedrit tha idhebu fe entum maghfurun lekum, këtë ju sahabe që keni qenë beteja e Bedrit 313 sahabe, këtë ju që keni qenë pjesëmarës beteja e Bedrit, i keni makatët e faluna, që të boni pisot e desat i një gjallë, desat disni, i keni të faluna. E i tha për nga meri sallahu alisem, o meri të radiallahu tha jo, tha sepse kjo ka qenë pjesë marrës në Bedrin, e për Bedrelit ka thënë Allahu, shkoni se të falur në keni. Para mendo qëfar veprimit gabum ka bo, qëfar veprimit keq ka bo, që e ka reziku krejt një operacion shumë të madhë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë për normalisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjykoi me fakte dhe me argumente. Fakt ishte letra, edhe fakt ishte dëshmia e tij. Edhe fakt ishte e kalumja e ti, ajo që quhet sot rrethana lehtësuese në përgjykata. Sikur është dikush pa bo asnjë vepër kriminale, kalume, me automatizëm të gjitha gjykatat tona është rrethana lehtësuese. Edhe kur kanë me gjyku për te, kanë me gjyku nëse vendosin me gjyku me dënu, me dënimin më të lehtë mëshme, sepse ai kush ka bo gabim më herët. A ky jo që s'ka bo gabim, po ka bo shumë vepra të mëdha. Në atë kohë kur shumica e njerëzve ishin kundër muslimanëve, kjo ishte me muslimanët. Që s'ka mujtë kemi qenë munafike, me qenë atë kohë me muslimat.
Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dëshmoi me këto dy fakte. E para, dëshmia e tij, që dëshmoi Islamin dhe imanin dhe tha unë s'kam botë, se jam bë mortet. Edhe dyta, edhe normalisht kjo është shumë e madhe, se është dëshmi hyjnore, se Allahu ka thënë shkoni se të falni keni. E si ka mundësi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të dënuat atë që Allahu ja ka falë? S'ka shansa. Ama paramendoni me pas ndodhë një situatë e ngjashme në rrethonat tona. Çfarë kishim bënë na? S'ka dyshim se gjykimet tona ishin shumë ekstreme, shumë rigoroze, bile, s'kishim prit në as gjykim e as me ndëgju palë edhe dëshmitar, por e kishim marrë dhe kishim vendosë me vendimet tona për me ekzekutu dhe me shkatru atë njeri. Andaj, pas se ndodhije zbiti ajit kuranor, ku Allah o tha, ja ju ledhina amenu, la të të khidhu aduwi wa aduwa kum eulia, o ju besimtar, mos e merë një armikun tim dhe armikun tuaj për mik. Më në ta shtje ki bo një vepër, ki mendu një shka, mirë po, kjo që ki mendu ti ka qenë gabim, edhe mos gabo, ma më përsërit mesin e besimtar. Gjithashtu, në kone pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ishte një bur i cili e kishte emrin Abdullah. A lakabin e kishte Gomar. Ka njëherë njerëzit do më dhonë të ja thonë shpesher një fjalë pak si ajgale, pak si për një mejtër. Ky njeri ishte qesharak. Kishte do më dhonë humor. I bënte njerëzit me qesh. Edhe shpeshere e bënte me qesh edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me muhabetit e tia. Janë njerëzit karakteristikë që kanë kësillë karakteristika që kur janë dikon bëjnë muhabet edhe kryen disponin muhabetin. Mire po, një ditë për ditëve e kapin sahabet që kishte pi alkohol. Edhe duhet dënohet ai që pin alkoholin me rregullat e shariatit. Edhe kur e kapin dhe e dënojnë, njëri për muslimanve thot Allahumma ilahnu, Allah e mallkoft. Ka që këtë Abdullahi një cili do të kishte pi alkohol. Tha se shpesh po bon vaki atë me zonë të pi alkohol. Alkoholi është ves. Kush njës me pi alkohol, e ka shumë zamet. Kush lun ka marë, e ka shumë zamet me lonë. Kush pin ka marë, e ka shumë zamet me lonë ka marë. Do të janë gjunat interesant. Përveç që janë mëkatet loja ato, kryon edhe varshmëri. Edhe andaj jo rasisht islami, insiston mëkatet e mëdhaja më njëherë me ilon, sepse kadal është shumë zamet me ilon. Shumë zamet. Sa të krejnë vashmëri. Hajde, kur flasin për duhanin, thëjmi nikotini. Për të alkoholit, qka e bon vashmëri? Për të komarit, qka e bon vashmëri? A këtën, për të zinaja, qka e bon vashmëri? Këtë mëkatet, interesant është kjo punë, krejnë vashmëri. Pse se janë, sepse janë frymje për shejtanit. Se marja, frika për Zotit, pastaj marja të nalë. Kur të hup marën shejtani, edhe e lecon frikën për Zotit, atëherë ai të lidh për gjunaj, që të shkatëroj e kretë si shty. Andaj, forma ma e mirë, me ilon gjunat është vendimi i prerë, i paluhatëshëm, burnor, i qelikt, me ilon i të keqëm. Veç kështu lihen gjunahat. Këtë ata që thëjnë ditë mas dite, cigare mas cigare, paqet mas paqeti, kur njëherë se kanë lonë. Unë ala zinë njëri që kanë lonë cigaren, një mas një. Pin 20, 15, pin 15, 10, pin 10, 5, pin 5, 3, pin 3, një, pin një, as një, s'ka. Ja e kalonë, ja se kalonë. E tash, ky sahabiu i dytë që tha, Allahu e mallkoft se shumë shpesh u bon. Shumë shpesh u bon. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tel anhu, mos e mallko. Fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Se pasha Allahun, un e di se ai njeri e don Allahun dhe pejgamberin e tij. Gjuna i qartë, gjuna i përsëritur, gjuna që meriton dënim. Mirë po, nuk banti me ngarku edhe gjunaqarin, ma shumë se gjunajin që e ka bo. A i përderi sa është musliman, është besimtar, s'ki dhe të me malku. Ti mund është me dënu, mund është me lajmru, mund është me marë sankcione, mund është me bojkotua, ma s'ki dhe të me malku.
se mallkimi është largim nga rahmeti i Zotit. E largim nga rahmeti i Zotit, më largim edhe nga imani. Andaj se qitë me dhe me mas edhe dënimin, nëse e meriton e joti, me kalu e dënimin, edhe me kalu masat e dënimit. Shikoni rastin e tretë. Një beduin, vjen të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe i lip ndihma humanitare. I lip me dhe në dere, në deve, diçka. Edhe i dha pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Atë sa mendoj se i meriton. Edhe pyti këtë beduin i tha, atë bona be mirë, tha kur gjozë bone, tha. Hiç kur gjozë bone. Edhe këne e nëndo shpesh. Ti mundosh me inimua, me aletue, mi andrej shpijen, mi i qu ushqim, mi qu tesha, funaj të shanë, funaj të forë keqë për ty, për gojonë, shpesh në dohë, bilëm, jo ma lakë dje, për jabon një pishove të onë, tha, hoqo tha, filonit, 7 raste, tha, u keni bo shpija, ata është një shohi. A i të kemë thonë, mos bëni më kështë shpija, njëzve që ju shohinë. I thash ati dhe i themi vetë vetës dhe zdo kujtë, na këtë puni bëjmë për Allah. Se normalisht, nëse janë 7 raste që të kanë sha, janë edhe 7 dhe tjera që të kanë lavdru. Edhe normal gjëherë dhe të ketë dikush që, s'ka me qemi njëzë dhe të pilës që ja ke bote. Po na e bëjmë punën për Allah. E pastaj, se cili me nërën e vetë. Kush ka nërën, do nërën. Kush ka vnerë, ndonë vnerë. Kush ka konë zemër, jep. Kush ka rahmet edhe mirësi, jep rahmet edhe mirësi. Kush ka përbuzje edhe bukshkelje, ka përbuzje edhe bukshkelje. Edhe kështu, ndodhi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha, atë bona be mirë, tha, kur gjonë s'ki bo. Normalisht, u i dhunë sahabet, u i dhunë muslimant edhe u qunë. U qunë të kapin, që që shkithu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku gjo s'kipo? E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lene. Shkoj ki njerë hi një shpijen e ti, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mas një kohë, i tha shokve, shkoj një thirën e. E thirën atë, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja shtoj edhe dosen e tjera ja dha. Pasaj e pyet i tha, a është tash tamam, a u botha mirë tash, tha po, tash u botha tamam, u botha mirë. Atere, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, hec që këtë lafin që ma tha e muë, thujva edhe para sahabëve, se kur fole parëzit keq, ata u idhnon me ty. Edhe menun keq për ty. Hajde, shfajsoj vetë vetë tash edhe para sahabëve. Edhe, të nesëm minë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e thiri beduinin, i thiri sahabët, edhe tha, herë në parë i dhanë, a i tha kur gjo s'ki bo, ja shtova, ja plëcova, tha tash tamam, shumë të mira ki bo, e i tha, bile bile tha, beduini tha, Allahu shpërblef ty, për mu, për familjen teme dhe për fisin tem, i dha falendrim të madhë, kjo logaritet falendrim, shumë i madhë, më edhe nëmën të ketë fisin. Edhe, kure ndëgjuhë sahabët se qëfar farëndrimit madhë ka bo ki beduini pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur ka plëcu e atë nevojën e ti, atëre u gëzuan sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tha, shembul jem. Edhe shembul njerëzimit është sikur se unë edhe ki beduini. Tha, një njeri që e ka një deve, edhe i ik devja. Nga renin shok e këshia me kap atë deve, se devja është një kafsh, shumë është rand me lidh, edhe me kap. Kur i ik i devja pronarit vetë, tha ushtruun shok dhe këshia me e zonë, me kap. Ajo kur i shif këtë huj i ik edhe ma shumë. Dhe e sa pronari tha e, largoni ju tha, se ne kapni këtë deve ju, tha e se nuk i njef juve. Ju, sa, kur ju afroni ju edhe ma shumë ikpi juve, se ju shef si të huj. Tha, leni këtë mund, tha, une, shkoj kadar i afroam, se e këtë më shef, njef edhe më afroa. Dhe e sa e kapi edhe
e kapi edhe e lidhi edhe e shtroj për toke, edhe e kthej, tha, në venin ten, në venin e vetë. Tha, qashtu është edhe puna e jeme me njerëzit. Mi alon njerëzit juve, ikin edhe ma shumë për juve. Tha, mi lini njerëzit mu, tha, se unë i lidhi edhe i afroj ma mirë të feja Allahot, subhanahu wa ta'ala. Shpesher kjo kështu njeve në ndodhë. Mundohet gjemati me kritiku gjematin tjetër. Po së shkritik, aji, kër t'i hen, e rep të e qërtu edhe tu e kritiku. Hoxha ti, se len hoxha me fol, aji vetë mundohet mi kalzu meselet. Lene këtë fun, ati që din të abon këtë fun, ma smirti. Sepse fjale jote e largon ma shumat se sa që e afron atë. Ibn Abbas, radiallahu anhu, rasti 4, herë një herë nisi me e shajt. Sunalke, i tha Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas, radiallahu anhu, tha ti më shajem, s'ko problem, puna jote është, ama po ti ka zhujt tre sene që i kam unë, e pasta ti gjuka avlen me më shajë, jo. Tha, inni le ati ala ajetin min kitabillahi azze wa gjell, le vëdittu enne gjemija nasi ja'lemune minha ma a'lemu minha. Tha, kur e gjenja jetë kuranor, edhe kur i kam ato kuptimet e thellët ati ajeta, ju e dini se Ibn Abbas, ka qenë pri ulemave matë mdhej që ka njofë kuranin, me duat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahumma allimu tawil, wa faqihu fi din, o zëndësoja tefsirin. Andë që ka thotë, gjdo ajet kuranit që e lezesha, kisha qef atë sa di për tefsirin e këti ajetit, ketë umetit din sa une. A në shka thejemi, kur të ledojmë të qëka interesant, e mojmë vetë vete, si ja ka thejmë kërkujtë, që kur të vere puna me folë, veç unë e me ditë. Më konë interesant të gjemati. Mësë me ditë, asë një hoqë që ka folë këtë mesele, veç unë e këmë kalëzue. A i në basë, ja dhëtë, dhe të ketë atë që e këmë ditë për këta jetë, kam pas dëshirë që ketë njëzit të ditë, e para. E dyta, wa inni le esma u bil hakimi min hukami il muslimin e jaadullu fi hukmi, fe afrahu bihi. Thot, kun dëgjej se dikun, më një vend për tokës islame, ka një gjukatës, që gjukon me drejtësi, gëzona shumë. Ani pëse unë s'kam punë me te? Ani pëse une nuk vjen rasti mu gjuku për ati? Gëzona shumë, kur ka dikush për gjukatëve që gjukon drejtë. Pse të mund, hapa drejtësia njerës, njerës nuk vujnë nga padresia e gjukacit. Guadon të mirë njëzë. E treta, tha që tha, wa inni le esma u bil gëjthi kat esab el beledu mi biladi muslimin fe afrahu. Thot, edhe kur marrë veshën dhe një cep pe tokave islame bje shi, unë e gëzona shumë se jebë bereqet asë e toka. Ani që unë që jetëja të ani që unë e sa e spi pja ti bereqet që jepa i shi. Ama gëzona shumë. Allahu akibar. Para më ndërë. Na vlavë janë gjithë me neve, pak si të është ma mirë, na hinë shëjtonin pak, s'na le rahatë. Pasha Allahun, dhe thëtë, që kjo është zemër barësia që të me pasë muslimani, mi u gëzut mirëve të muslimanve. Na ki pa, për shemë, bimë shumë poshtë, finon e për një shpi, pikak i këtë shpi. Këtë dënjoja, se ta që kam bërë tashë edhe si vica, si, në më thonë, barceleta, këtë dënjoja, kur ta shef diqka të rejtë e ti, thot urime, përhaj, edhin, egzosh, vesh të shqiptartë, pikat i parët, ose ajo e dita për shumë të trektartë e tonë, që me shumë djerës, edhe me shumë mundë, edhe me shumë gajle, edhe me shumë probleme punojnë, pak si të hecë për para, kime drogë punojnë. A kimi akuzat, më njerë, gatshme. Mësi me thonë, Allahu jashtot për e që elhamdullila, për sa ma shumë që kemi trektarë, sukseshëm, aq ma mirë për neve. Pse mësë me menu mirë për te? A kush i njefë dhe më thonë, kush e dinë situatën, e dinë se sa vujnë, sa probleme, sa padreci u bëhot, që ata me mbjetu edhe me zhvilluat punë në tyme. Mirë po kjo është ai menimi kesh për njerëzit. Mëse me ugzue me të mirët e tjetit, me njerë fillojnë me akuzue. Jo para gjukim, po më akuz, se para gjukimi u ka përsi, u gjuku me drogë përna. Edhe Ibn Abbas i kështu pas ka qenë, anë e fati shajnë sa dush, ama që këtë sejnë në zemën të e me i kam. Ebu Dujana, radiallahu anhu, sahabe, ishte i smundë në shtratin e vdekjes,
e pon ftyra e ti i shëndriste, nuri qeske, e i than, o Ebu Dujana, thot, i e smund, i e të derd, i e të vdek, ama nur ka ftyrin tanë, qka është kjo pun? Thot, dy sene, që i kam bo njëtën time, mendoj se, shpresoj se ato të bojnë se vep me fitur rahmetin Allahu të gjatë. Qka e në to? Tha e para, tha kur nuk forësha për tema, për muhabeti që s'kan të bëjnë me mu. Hiq, filoni, fisteki, punë të tymve, s'jan të minjat, s'kam që a foli për ta. E dyta, va kja në kalbi lë muslimin e selima, zemra imi ishte e barë për muslimat. Asnje njollë, urejtje, mlefi, inati, zilije, mërije, dhe i musliman, dhe jo. Barth. E që të dy potha, kam imit që kam në mshvetu të Allahu subhanahu wa ta'ala. Për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, ka ndalu me inë për cjell punt private, intime, sekretet njerëzve. Atë që e shohim, zgudim me gjykuem më njërë, se ndoshtë e kemi këtë shkuptu. E jo më të me shkuem i për cilë njërëzit që ka bëjnë në për shpijet e tymve, në për punët e tymve, në për vendet e tymve. Kjo është edhe ma e ndalume. Kush i jep të drejt vetë vetës me shku me i shpionu njërëzit, me shku ma shpine, me nxat veshin, me ndëgju ma vetit, këtë të janë harame dhe mëkatet mdoja, por, ajo që është ma më rëndësi, leta dinë se cili për atymve, që mundohet me i tërpnu njerëzit të i për cilë, punët e njerëzve, Allah u ka me tërpnu atë, në ditën kur ajë mas, i sigur të ka me qenë. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ma ashara men amen e bilisani, o le mjetkull iman e kalbehu, o jo, që me gjuën tua jeni besimtar, ama Allah s'ka hi imanin zemën tuj. La të gëtabu lë muslimin, mas i përgojën i muslimanat. Wa la të të tëbju avratahum, dhe mas i përcjelni mangësit dhe turbet e tëre. Pse, fe innu me një tëbë avratahum, jeqëfa Allahu avratahu, sepse ata që përcjelin turbet e fshehura, mangësit e fshehura njëzve, Allahu ja përcjell ati mangësit dhe turpet e tia. Wa man yatbi Allahu awratahu yafqahu fi bayti, ati që Allahu ja përcjell mangësit e tia, turpet e tia, e turpron midis shtëpisë së tij. Ja disa njerëz s'kan punë tjetër, vetë këshillin të vatë gjejnë mangësit njerëzve. Edhe në këtë cilin shtres ka, për shembull diku është i lezon libra, duke i lezon libra me fitue, po i lezon libra me gjithë kritika, gabime. E normalisht, kushdo që flet, dikun ka me gabu. Kushdo që shkruan, dikun ka me gabu. Gjokush që ligjeron, dikun ka me gabu. Ama ti vesh se me shku me ndëgju të dobishme, me u kap të gabimi, e kësaj i thejnë, si ajo që ka thënë ajo fjala popullore, dikush si miza, e dikush si bleta. Shkon në varë, apo në pislëk, miza. Bletë të shkon në këtarën e luleve, e thithë. Edhe dikush me dijen e ulemave, është si bleta, e merë në këtarin, e dikush fatkesi shkon e merë pislokën. Normalisht se ulemat e mëhershëm janë mundu vazhdimisht me arsjetu besimtarët, e përmend në pak mëherët, për shembull, Ebu Kulabe Abdullah ibn Zejd el-Gjurmiju thotë, idha belagëga an ehike shejin të krahu, feshte mislehu udhra. Nëse të vjendë një lafë për vlavit tanë, që ti së përqenë, arësujetoja atë. Aqë sa mundësh, fejnëlem të gjithë lehu udhra, e nëse nuk mundësh me gjithë arësuje të pre vetës të ande, fe kulfi nefësike, thuaj në vetë vetën të ande, le alle li ehi udhren le alem. Ndo shta vlavijem ka arësije që unë se di. Qikoni, arësujetim ekstremë. I besimtarit për vëllahun e ti besimtar. Maruf e Kerkhiu, që këtë dëri shumë interesante, Maruf e Kerkhiu ka qenë për ulemave të Bagdadit shumë devotshëm. Ishte rreth lumit në Bagdad të ndetë, kalun dhe djemë më një bark
këndonin me instrumente muzikore, edhe bënin pinin alkohol, e ju afrun shok ti alimit të devotshëm, i than, shifi këta në ujë të bo gjunan dhe Zotit, i bin instrumenteve muzikore, pin alkohol, tri, tha bëndua që Allah i t'i shkatroja ata, se kishte i devotshëm, i ditshëm, edhe duaj e ti u bëhe kabul. Edhe të shok që është punë e gjematit, që se kupton thellësinë e islamit, i kupton punë si përfaqësisht, i bëj presion hoxhës, të bëjë veprime të pamatura, sepse ai është zemër ngushtë, edhe kjo është e kuptueshme për te, ama s'ban hoxha me konë zemër ngushtë, edhe s'ban hoxha me rënë dikimin e këtyre zemër ngushtëve. Edhe në këta gjemati, kjo të thënë, ej, qëri shka e në të mbojë, lutë Allah në t'i shkatruje ata. E tha, i ngriti durt, e tha, marru për këtë hiu në duanë ti, ilahi vë sejjidi, o Zotë jem dhe Zotë nja jem. Ashtu si i gëzon këta njëzin në dunja, gëzoj edhe në ahiret. Opa, u kallën gjemati. U kallën gjemati. A i në menë, o, qëka e të bo, dhe atë gjuna e në të bo. Qishë bëndu ati, si i gëzove në dunja, gëzoj në ahiret. Tha, ka dalë, ka dalë. Tha, a i gëzove në dunja me gjuna. Për më gëzu në ahiret, du të me po se vapë. Që dhe me thonë, a i së mundet më gëzu në ahiret, pa u pendu, edhe pa i lonë gjunahin, edhe pa i lonë ato vepat e liga që i ka bo. Kështu është urtësia ulemave. Pozitiv deri në skajshmëri. Pozitiv deri në naivitet, thojza, që e këshmi vlerësu na. Pastaj, njëjtë maruve sirri e sakatiju, ishte shumë i devotshëm. Tha 30 vjet e kam bën një xhihad me nefsin tem për një elhamdulillah që e kam thon. 30 vjet ku bëj xhihad me nefsin tem, pse njëherë kam thon elhamdulillah. Apo njëri xhihad me nefsin vet për elhamdulillah që ka thon, nuk pa namaz, çka ka ndodh? Tha mahallën ku i kishmi dyqanet, u kallën dyqanet, edhe ardhë njeri të vrabu, tha, o hoqë, tha, kejtë dy qënë dukallën, veç një oti së kallë. E thash, elhamdulillah. E pasaj i rash pishman. Pse une nuk u mërzita për dy qënët të vlaznive, e u gëzohë veç për dy qënën tem. 30 vjetë, tha, s'ku mujtë rahat me e bo shpirtin tem, pse thash, elhamdulillah, u gëzohëva që dy qënë jenë su djek, e dy qënët e këshivu u djekën. Allahu akbar. Paramendoj një tash na edhe këta. Shumë e rëndë, shumë e rëndë, terbije e madhe e nefsit, edhe pa dyshim do më thonë, gjë shumë, shumë, shumë e veçantë që ka pas, që kanë pas burat e më të islamit. Edhe këna përmenë rasin e kujtë, Malik ibn Dinarit, ju kujtohet një bedeseve përmenë në matë hajdutin, që ka hi me vjedhë, përmendoj, ka hi hajdutin me vjedhë, nga masin zgjete e kurgjohë me vjedhë, hajde me rabdes, e falin e direqate në mas. Edhe se, kur dolen pishpije, veç më ishte afru kuaj e sabahot. Edhe Malik ibn Dinari për mam përdore këtë hajdutin edhe përshkën gjami sa vojnë me folë. E thë shok, kush kana kjo misafir? E tha, erdhi me na vjedhë, e vjedhëm na ata. Ja vjedhëm zemrën. Allahu akbar. Të më kështu të më të tu njëzit. Në këtë formë, edhe kjo masënë të banë dënjohën në gjennet, para të me shku në gjennetin e ahiretit. Edhe për fund se pak e zjatën e vënë Allah, mirë po, janë probleme realet cilat gjithë se cili për nesh i ka për ditë, edhe ka nevoj dhe më thonë me, i kuptue këta shembu të artë që i kanë lanë në kulturën tonë islame, që edhe në sot t'i bëjmë ato realitet, inshallah të le. Qka në animon neve më u botë këtile? E para t'i bëjmë shumë shkurt, e para është që dhe më thonë të ushqejmë vetë vetën shpirtin tonë me dashuri për të mirat njerëzve. Se cilë t'ja dumë të mirën? Si që tha Ibn Abbas i gëzona unë të mirave të njerëzve. Se është më nësia fitoj në pjasa e jo. Një tërktar fiton gëzohë. Një shkenstar, mërë titull shkenstori, gëzohë.
Një politikan bot i drejt i sukseshëm gëzoh. Një nxënës kalon fakultetin me dhëqe gëzoh. Një hoç e man një gjegjat mirë gëzoh. Një gjemati jep sadaka shumë gëzoh. Një bujk jep bereqet shumë ati gëzoh. Kushdo pi besimtarve, pi njerëzve të mirë, esë për pare gëzoh. Kur mësë a kej nati dhe mësë a kej zili. Imam Ibn Tejmija, rahimullahu ta'ala, thot Ibn Kajimi, ka qenë shembulli i rall, i veçan, në zemër bardhësin e ti që e ka pasë. I than, ka vdek dushmani jëtë, u gëzun talebet, se i ka vdek kundështari më i egrë që e kishtë ajë, në debatet që i bëjke në meselet fesë. Tha, më shofë dikan për juve, tjetë i gëzun. Tha, ku e ka shpijen? Tha, filonë, hësë. Shkoj të shpia, tha ngushllime për burin tuj që ju kanë rujetë. Tha ketë që atë keni nevoj, tha më keni mu. Tha sikur se burin tuj që keni pasë. U quditëm, tha. U quditëm. Armiku me i përbetumë. Qka zbëjke veç i bëntimin me në poshtë? Nuk u gëzu pse vdish kundështari i ti. Ju dhimë familje e ti. Edhe shkoj ngushllime dhe tha ketë që atë keni nevoj, më keni mu. Dhe ishte shembulli i papar. Ishte zemërbarësi e veçan që rallë të njerëzve edhe në atë kohë e kanë pasë. E dyta, fjallë të njerëzve jepu kaje pozitive. Mos i merë me bisht. Pas mos i merë ka e prapa, që themi na. Gjdo fjallë, kujdo që të thotë, jepja orientimin e mirë. Imam Shafiu, rahimullahu ta'ala, ishte ismund, erdhën do gjemat me vizitu, thanë, Allahu ta forcoft dopsin. Që shqivin në arabisht, ka Wallahu da'fek. I tha Imam Shafiu, para i gare, tha me ma forcu Allahu dopsin, tha unë e vdes. A të kështë gjëllimin, inshallah, bosh ma i fort. Ose inshallah të ka përcen. Shnoshesh. Po, lafi e të rathëtëj, e i tha këtha, me ma forcu Wallahu dopsin, tha unë e vdes kejt. E boni si shaka dhe atërgoj gabimin që e ka, po nuk e murë për shërë. E treta, kërko arsyetimin e veprimeve të njerëzve. Inni Muhammed ibn Sirini, që ka thot, idha belagëgë anë në hike shejën fërtemis le udhra, kur të vjen në fjarë që ka folë kundërteje, në pun që ka bojë kundërteje, lip arsyetime, ka në e arsyje, ka ndodhë dhe qka pësa e ka bojë qështu. Thot, fe inlem të gjithë, nëse nuk ja gjenë arsyjen me logikën të anë, fe kul thuaj, le alle lehu udhërën dhe arifu, ka aj në jartë që unë se di. Ka në jartë që unë se di. E katërta, mos gabo me gjykun jetët e njerëzve. Kur? Se ku t'hinsh në zemër njerit, bën gabim të madhë. Sepse në zemër njerit së mundot me hi kur kush veç kujtë. Veç Allahu të gjelar. Usame i bën Zejdi, sahabe, i veçant, i afër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur i hinin zemër njënit që ishte në luft, sa e tha shahadetin, ki tha jo, e thot nga friga, e mbyti, e qëtoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë shumë, sa që tha, ah, si kur të mos isha bo musliman më harët. Thot, la ilaha illallah, u krij puna me ty, je besimtar. Andaj, mos gaboni me hi në zemët e njerëzve. Dhe e pesta, zherë kujtoj pasojat e mendimit keq për njerëzit, edhe vazhdimisht luftoje, dhe thot, atë keqe që të vend të zemra jote të menu një për keqë njerëzit. Sufjan ibn Husejni thot, para Ijas ibn Muavjes e përmendën për të keqe një njeri. Ishim me gjëris, dhe dikush ta filoni me shumë buri keqë. Ijas ibn Muavje u nervozu, edhe i tha këti buri që e shajtë atë, tha, a ke bove luft, tha, kundur Romakëve? Jo. Kundur Sindit, tha, jo. Kundur Indis, tha, jo. Tha, ti s'ki luftu as me Romak, as me Sind, as me Indi. E tha, gjete vakt me luftu kundur vllavit tan. Tha, as një shigjet se ke gjujt kundur armiqve. Ki ko me gjujt shigjet e kundur vllavit. Që kjo është mesele që, fatkesisht, shpesherën në rjetet sociale, një hoq, një gjematli, e fol në e fjall gabon, e fol në e fjall gjematlija gabon, këta si t'i vërësullën tjetë hoxalarë dhe gjemat dhe në të mbyshin. Edhe ma shumë bojmë beteja musliman njëri me tjetin, se sa me armisht e vërtet e islamit, islamofobt, edhe në anti-islamista që
fatkesisht janë të bolshëm edhe të zëshëm dhe gjithë ka gjindën. Askush nuk je përgjigje ateistit, askush nuk je përgjigje islamofobit, askush nuk je përgjigje anti-islamistit, po një hosh, një gjemot, pak diçka me gabu, ketë në komë qohën me korigju. Po ku kebe të gjaj, ta shajti Zotin, ti sfole, ta shajti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ta shajti shejtrin e islamit, ti sfole, ta shajti shaminë e grave muslimane, ti sfole, ta shajti domethën shumë veprat mirë, ti sfole. Hiç zonis tuni, sot një hoz, boni një gabim, kejtë komë u qumë. Êshtë matematik, jo e drejtë. Andaj, të janë 5 veprime që nëse i bën besimtari, inshallah, o të le ushen me ndimin e mirë, e rusim Allahu në dilat në e mush zemra tona me mendit mirë për besimtarët, e rusim Allahu në madhishim në ebdije dhe urësit, në ebësigjitet në fjarë dhe vepra, dhe lusim Allahun e madhrishëm që ashtu si kërse në ka të bua në këtë gjami për të thua dhe shkën nga fejë Allahut, Allahun e bashkof nga pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të firdaus, wallahu ta'ala alim, sallallahu ala muhammedin, wa akhir davana, alhamdulillahi rabbil alamin.